Buxheti i shtetit i planifikuar për strehimin ka patur luhatje në vite, për periudhën 2015-2018 ka patur ndryshime të lehta nga njëri vit në tjetrin, ndërkohë në vitin 2019 buxheti pati një rritje me rreth 30% krahasuar me atë të vitit 2018. Kujtojmë këtu se në nëntor të 2018-s u miratua edhe ligji i ri për strehimin social, i cili parashikoi disa programe që adresonin shtresa të ndryshme në nevojë të shoqërisë. Dhe normalisht që lindi nevoja që këto programe të shoqëroheshin edhe me rritje të buxhetit. Ndërkohë për vitin 2020, buxheti i planifikuar i shtetit për strehim është rreth 3.5 miliard lekë, nga çka ka një rritje rreth 3.9 herë më të lartë se sa i vitit 2019. Nevojë kjo e nxitur edhe nga për të përballuar pasojat që la pas tërmeti i datës 26 nëntorit. Sigurisht që një reduktim i fondeve për strehim do të sjellë një ndikim të drejtë për drejtë në reduktimin e numrit të përfituesve. Me përjashtim të rasteve kur ky reduktim i fondeve vjen si ulje nevojave për strehim apo si rezultat i zbatimit të skemave të ndryshme të përqasjes, siç mund të jetë rasti i bashkëpunimit me sektorin privat. Por buxheti i strehimit nuk duhet parë vetëm në nuk duhet të financohet vetëm nga buxheti qendror, por një rol të rëndësishëm dhe kompetencë kryesore është e bashkisë. Kështu që bashkisë së pari duhet të hartojnë planet e tyre vendore të strehimit dhe në varësi të kërkesave që ata kanë për strehim, duhet të planifikojnë dhe fondet e tyre nga buxheti i tyre për të adresuar dhe për të mbuluar këto kërkesa. Roli i ministrisë është mbështetës në adresimin e nevojave për strehim, por jo të mbulojë plotësisht që të gjitha kompetencat që ka bashkia. Përgjithsisht njësitë vendore kanë tendencën që për projektet e mëdha të strehimit të drejtohen për financim ministrisë. Dhe vetë preferojnë të luajnë një rol më të madh në programin e bonusit të strehimit, pasi ky program i lejon bashkitë që të ndihmojnë një numër më të lartë familjesh me një fond më të vogël. Por ministria miratoi në nëntor të 2019-s ullëzimin, i cili përcakton edhe kriteret e përfitimit dhe të aplikimit për fonde nga buxheti i shtetit, dhe në bazë të cilit për çdo projekt strehimi ministria e financon bashkinë në varësi të nivelit të ardhurave për frymë që ajo ka, dhe vjet re një tendencë gjithnjë në rritje të bashkive të cilat financojnë përtej kufirit minimum të kërkuar, çka tregon dhe një rritje të ndërgjegjësimit të tyre për të zgjidhur çështjet e strehimit. Do të vlerësohet si një nga programet më suksesshme atë të banesave sociale me qira, i cili funksionon përmes dy skemave. Skema e parë është ajo e banesës me qira sociale, të cilat janë banesa në pronësi të bashkisë dhe qytetari lidh kontratë me bashkinë, ndërsa skema e dytë është ajo e bonusit të strehimit në rastin kur bashkia nuk disponon banesa në pronësi apo numri i tyre është i pamjaftueshëm, qytetari lidh kontratë me pronarin privat dhe bashkia ndihmon në subvencionimin e pagesës së qiras. Një program tjetër i suksesshëm është ai i përmirësimit të banesës ekzistuese, e cila është në pronësi të vetë qytetarit dhe ndihmohet me fondet e buxhetit të shtetit dhe me fondet të bashkisë për të përmirësuar dhe për të rregulluar banesën e tij në rast të pamjaftueshmërisë së nivelit të ardhurave. Përmend sukses tjetër edhe programin e bonusit, edhe programin e kreditimit të lehtësuar nga buxheti i shtetit, në cilin targetohen dhe familje me të ardhura mesatare. Ne e vlerësojmë rolin edhe lobimin e aktivistëve dhe shoqatave civile për rritjen e buxhetit të strehimit, dhe ministria absolutisht ka financuar me prioritet aty ku ka gjetur mundësi dhe hapësirë për të arritur këtë buxhet. Por si thash edhe më lart, strehimi mbet edhe kompetencë bashkisë dhe si të tillë do i sugjeronim aktivistëve që të ushtrojnë ndikimin e tyre për rritjen e buxhetit edhe në nivelin vendor.